Përshëndetje të gjithve ku do ku jeni, dhe pozdravo amësite ka dhe i daste. Mirë se vini në debatin e parë të ciklit të debateve kushtuar zgjedhjeve lokale 2013 të organizuara nga Instituti Demokratik Kombëtar NDI me mbështetjen e Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim, si dhe Agjencisë për Zhvillim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës USAID. NDI gjatë fushatës për këto zgjedhje zbaton kodin e sjelljes për zgjedhje të lira dhe të drejta të nënshkruara nga kandidatët që marrin pjesë në zgjedhje për kryetar komunash. Kodi ka për qëllim që të theksoj nevojën për një fushatë të drejtë, transparente dhe pozitive. Në këtë kuadër dhe me qëllim të përmirësimit të cilësisë së debatit politik në vend, si dhe mes kandidatëve për kryetar komunash, si dhe t'ju ndihmohet qytetarve që të marrin më lehtë vendimin e tyre në ditën e votimit, NDI organizon këto debate. Unë jam Nazim Rashidi, moderator i këtij debati, dhe sot në debatin e parë, idetë dhe ofertat e tyre do t'i shpalosin kandidatët për kryetar komunash të qytetit të Tetovës. Kandidatët do të prezantohen si pas një radhe bazuar në alfabet të përcaktuar më herë dhe me dijenin e plot të vetë kandidatëve, kurse ata do të flasin me radhë si pas një shorti të hedhur pak para fillimit të këtij programi. Dhe do të fillojmë me prezantimin e kandidatëve. Me ne sot është Izet Zeqiri, deputet në Parlamentin e Maqedonisë, profesor universitar dhe kandidat për kryetar të Tetovës nga radhët e Rilindjes Demokratike Kombëtare RDK. Urdhëroni zoti Zeqiri. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Ky është vendi juaj sipas shortit dhe gjithë rregullave të përcaktuara. Dhe kandidati tjetër është që është me ne sot është Goran Manajlovski, i cili është nga koalicioni për Maqedoninë më të mirë i udhëhequr nga VMRO DPMN. Zoti Manajlovski është mjek. Urdhëroni zoti Manajlovski, po velete. Drago mi është të denes kasonës. Kako se dobre. Dobro. Zdravo. Kako ste? Ftesë për të marrë pjesë në këtë debat kishin edhe Teuta Arifi, kandidate për kryetare të Tetovës nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, Sadi Bexheti, kryetari aktual i Tetovës, i cili është kandidat nga radhët e Partisë Demokratike Shqiptare, si dhe Ivica Zoric, i cili është kandidat për kryetar të Tetovës nga koalicioni opozitar Lidhja për të Ardhmen, udhëhequr nga Lidhja Social-Demokrate, por të tre këto kandidat nuk pranuan ftesën për këtë debat. Ndërkohë para se të fillojmë me pyetjet, do të rikujtoj edhe një herë rregullat për të cilat kanë rënë dakord kandidatët që janë pjesë e këtij debati. Debati do ndahet në disa segmente tematike dhe në fillim të çdo segmenti do të parashtrohet një pyetje. Çdo kandidat do të ketë një minutë kohë të përgjigjet dhe radha e përgjigjes, pra siç thamë, është përcaktuar më herët me një short për të cilën në radhë kanë rënë dakord kandidatët. Pasi të gjithë kandidatët të kenë dhënë përgjigje, ata kanë 2 herë nga 30 sekonda për replik, sipas radhës të përcaktuar më herët. Ndërkohë në fund të debatit, pjesëmarrësit do të kenë mundësi për 1 minutë kohë, pra prej 1 minutë kohësh, me deklarimet e tyre përmbyllëse, t'i drejtohen opinionit dhe radha në këtë kontekst do të jetë e kundërta nga ajo e segmenteve tematike. Dhe pas shpalosjes së rregullave dhe pasi kemi kandidatët këtu në studio, do të fillojmë me pyetjet. Besoj se mund të fillojmë apo jo, mozhe da poçneme. Atëherë pyetja e parë, sipas qytetarëve në Tetovë, nga një sondazh i bërë Enkas për këto zgjedhje, ata nga kryetari i komunës duan që të jetë profesionist dhe të zgjidhë problemet dhe të di të zgjidhë problemet. Pse jeni ju kandidati më i mirë? Po, unë një fillimisht të shprej keqardhje që nuk janë kundër kandidatët nga dy partitë më të mëdha shqiptare. Unë mendoj se jam kandidat për qytetin e Tetovës, sepse qyteti i Tetovës është një qendër e një qendër arsimore, kulturore dhe ekonomike e gjithë qytetarëve në Tetovë dhe mendoj se programi i Rilindjes Demokratike Kombëtare është një program që bukuron në pikrisht nga nevojat e qytetarve dhe duke u nisur nga ky program të gjitha çështjet të cilat janë pika neuralgjike dhe dobësi për qytetarët e Tetovës, ne mund t'i bëjmë mundësi. Tetova është qyteti i resurseve të mëdha dhe mundësive të vogla. Tetova ka mundësi për zhvillim ekonomik lokal, ka mundësi për shërbime komunale cilësore, ka nevoj për arsim, ka nevoj për zhvillim të kulturës, për infrastrukturë, për mbrojtje të fëmijëve, për ambient jetësor. Programi i Rilindjes Demokratike Kombëtare pikrisht në këtë sferë ofron zgjidhje për Tetovën.
Gospodine Manajlovski, zašto vi jeste najdobriot kandidat za Tetovo? Благодарам. Значи, почитувани со граѓани, дозволете најпрво да ви се представам. Јас сум доктор Горан Манојловски, кандидат за градоначалник од редовите на ВМРО ДПМН. Ве повикувам сите без разлика на вашата национална, верска, етничка и партиска припадност на 24 март сите вие да излезете, а гласите, пошто секој има право да го даде својот глас. Јас како иден кандидат на градоначалник на Тетово, на сите тетовчани, ќе се залагам за решавање на проблемите во повеќе сфери, меѓу кои што се инфраструктурата, урбанизмот, спортот и културата, комуналните работи, образование, локалниот економски развој, поттикнување на занаетчиството кое што веќе не е во изумирање, а исто така и како општина, на ниво на општина се залагаме за поттикнување на растот и развојот на малите и средните предпријатија. Në regull, kishte edhe pak kohë, megjithatë, në qoftë se kandidati ka përmbyllur përgjigjen e parë, a keni për të dy kandidatët ndoshta ndonjë replik ose kundër replik për prezantimin e parë? Mund të kalojmë tek pyetja e dytë atëre. Thuaj se 40% e qytetarëve nga sondazhi i bërë Enkas për këtë debat kërkojnë përgjigje për problemet komunale. Tetova ka probleme me zgjidhjen e çështjes së mbeturinave. Çfarë do të bëni konkretisht? Përshqyqoni, Tetova është një qytet që ka probleme të shumta në sferën komunale. Ajo nuk ka probleme vetëm me sferën e mbeturinave, ka probleme me sigurimin e ujit të pijes. Mund të themi me kompetence, nga 2001 kemi pas projektin për ujësillësin në Tetov, i cili projekt pothuajse është i korruptuar dhe nuk ka asnjëfarë zgjidhje për ujin e pishëm në Tetov. Sot Tetova nuk ka gjelbrime, Tetova nuk është qytet i pastërt, Tetova nuk lahet dhe freskohen në rrugët në Tetovë dhe Tetova është sot një deponi dhe një grumbull i mbeturinave në qytet. Është evidente fakti se tetovarët kanë thithur ajrin më të ndotur dhe më kancerogen në Tetovë si rezultat i deponisë së egër që u krijua në Tetovë. Ne do të ofrojmë zgjidhje dhe duke shfrytzuar edhe partneritetin privat-publik, çështja e deponisë dhe pastrimit të qytetit do të jetë sfidë dhe mundësi për qytetin dhe tetovarët. Vashata minuta, gospodine Manojlovski. Dobro. Znači, vo pogled na komunalitete, можам со жалење да кажам дека Тетово стана еден од најзагадените и најпарлјавите градови во Република Македонија. Најпрвин би сакал на сите да им напоменам дека ние први како политичка партија излеговме на прес и јавно го повикавме градоначалникот, се уште актуелниот градоначалник Сади Беджети, да излезе да исчисти депонијата. Како што знаете, ѓубрето се само запалуваше и воздухот за дишење беше тешко загаден, кој што представуваше проблем на сите граѓани од Тетово. Не на поедини региони, на сите граѓани. Нажалост, наместо оваа работа, веднаш да се среди сметот само е дислоциран од едно на друго место во градот и тој проблем се уште не е решен. Ние ќе се трудиме, значи, да се формира регионална депонија за Полошкиот регион, кој што ќе може да се депонира сметот од сите општини на ниво на Полог. Исто така ќе предложиме селектирање на смет, еден од главните проблеми на кои што треба сите ние да се осврнеме е проблемот со водоснабдување, кој што, нажалост, за еден град, за едни граѓани кои што живеат во шара и изобилува со вода, се уште не е решен овој горлив проблем. Për çështjen e ujit do të flasim sepse është një nga problemet sigurisht të diskutueshme, megjithatë ka një lloj replike zoti Zeqiri, urdroni. Unë dëshiroja të plotësoj dhe të kundërshtoj kolegun tim duke u nisur nga ajo se pushteti qendror është i lidhur drejt për drejt edhe me pushtetin lokal. Pushteti lokal nuk vepron jashtë pushtetit qendror. Në Ministrinë e Transportit dhe Lidhjeve, sigurisht edhe në Ministrinë e Ambientit Jetësor, ka pozicione buxhetore të cilat janë të dedikuara për mbrojtjen e ambientit jetësor. Ka mundur qeveria, ministria të intervenon dhe problemin e ndotjes dhe mbeturinave në Tetovë ta zgjidhë në mënyrë shumë korrekte dhe tetovarët mos kenë probleme me mbeturinat dhe pastërtinë në Tetovë. Zoti Manojlovski, 30 sekunda për ju. Јас би сакал веднаш да одговорам на ова прашање, не знам дали господин Зачири е добро запознен, бидејќи Тетовското комунално предпријатие ги немаше подмирено сметките према регионалната депонија Русино, затоа во еден период имаше прекин за депонирање на сметот таму и нашиот, се уште актуелен градоначалник, наместо да го реши тој проблем,
тој го депонираше сметот на несоодветно место во Тетово. А во поглед на тоа дека централната власт е одговорна за депонирањето на сметот, би сакал да го подсетам, пошто сите ние се залагавме за децентрализација и локална самоуправа, дека многу голем дел од тие ингеренции се префрлени на локалната власт. По зоти Зеќири, контрареплик. Он мендој се кјутетите Тетова, за кјутетарите Тетова се нук мунт ти дорој на прапласијат политике ќе екзистој на Тетова. Ka mundur të ketë prioritet pastërtia dhe ajri i pastor në Tetovë në krahasim me përmendore dhe paratje në harxhuar në shkupin 2014. Pushteti qëndror ka mund të drejton programe dhe para dhe të ndimon qytetin e Tetovës pasi buxheti i Tetovës është i limituar në çështjen e mbrojtjes së ambientit jetësor. I kontra replika za vas? Da. Значи, би сакал да го запрашам мојот против кандидат како економист, зошто буџетот на Тетово е во таква кондиција? Во поглед за тоа дека централната власт секогаш треба да ги решава овие проблеми, не би се сложил за тоа што е предадено голем дел, ќе напоменам, од ингеренциите на локална власт. А во поглед за спомениците, тоа е веќе сосема друг град, да се разбереме, значи, ние живееме во Тетово, а не во некој друго место. Ky ishte seti par, ose segmenti par i pyetjes. Me gjitha të çështja e mbeturinave është një nga çështjet prioritare për Tetovën, kështu që edhe pyetja e radhës ka të bëjë me këtë. Ju si kandidat, në qoftë se zgjidheni për kryetar, për sa kohë mendoni se do të mund ta zgjidhni këtë çështje? Po mendoj se çështja e mbeturinave dhe pastërtisë së qytetit kërkon në angazhim të ndërmarjes publike dhe ndërmarja publike të jetë në kondicion që të mund t'i servison. Mirë po, është e papranueshme që kjo ndërmarje e cila bën realizimin e shitjeve apo realizimin e shërbimeve dhe arkëton dikun të 71% të hyrave dhe bën mbulimin e shpenzimeve dikun të 88%, jo që nuk ka mundësi për pastrimin e qytetit, por nuk ka mundësi as edhe për pagesën e të ardhurave personale të të punësuarve. Ne mendojmë se fillimisht ndërmarja komunale duhet të shërohet, të stabilizohet dhe mandej të gjendet zgjidhje për çështjen e mbeturinave. Kjo është nevojë akute dhe nuk kërkon kohë, por kërkon përveshje mangëve dhe më njëherë të merresh me problemin e pastrimit të qytetit, që qyteti i Tetovës rreth sharrit të ketë ajër të pastër, të ketë rrugë të pastruara dhe të ketë mundësi për një jetë normale në Tetovë. Тогаш, господин Емануеловски, за вас истото прашање, за колку време би можеле да го решите овој проблем ако бидете градоначалник на Тетово? Значи, во поглед на временската рамка, неблагодарно е да се поставуваат временски рокови. Но сепак ви гарантирам, доколку јас бидам избран за кандидат за градоначалник на Општина Тетово, дека веднаш ќе пристапам кон соодветно решавање на овој проблем. Најпрво треба да се направи на физибилити студија, да се направи една стратегија, долгорочна стратегија за третман и депонирање на сметот. Исто така, треба да се направи една стратегија за селектирање на сметот. Би било потребно да се набават и многу нови возила за депонирање и собирање на сметот. А како еден од приоритетите во мојата програма предлагам, ќе предложам, значи ќе се обидам да отворам еден погон за производ за селектирање и третирање на органскиот отпад. Би сакал исто така да напоменам дека водата и ѓубрарината во Тетово влегуваат во една сметка. Навистина е дека Тетово има добра наплата на долгот на вода, но во последниве денови се соочуваме со еден момент каде што на граѓаните им се кажува дека нема да им биде да им бидат наплаќани сметките за вода, за кој што јас сметам дека нема што да се наплаќа во поглед за водата, затоа што луѓето навистина немаат вода за пиење, поготово стариот дел на Тетово, односно горниот дел на градот. Si që tash për çështjen e ujit do të flasim pas pak, por tashmë është rada juaj për replika, zoti Zeqiri. Unë mendoj se kolegu im përmend strategji. Strategjit janë plana aksionale për realizimin e qëllimeve. Nuk duhet të hartohen strategji, por duhet të veprohet me plane aksionale dhe të zgjidhet problemi i çështjes së pastrimit të qytetit. Përgjithsinë kryesore për këtë e ka edhe këshilltarët e VMRO DPMN-s krahas këshilltarëve tjerë, të cilët gjenden në pushtetin lokal, të cilët nuk kanë ndërmarrë asnjë masë për pastrimin e qytetit, por edhe të kërkojnë ndihmë edhe nga pushteti qendror. 30 sekundi za vas, gospodin Emanuelovski. Значи, јас сепак би го подсетил уште еднаш мојот против кандидат, дека нашата советничка група беше единствена која што во повеќе наврати го повика кандидатот за градоначалник да реши овој горлив проблем.
во поглед за тоа дали имаме изградена стратегија или не. Значи, можам да ви кажам дека без стратегија нема напредок. Мора да се направи на добра стратегија, а не еден акционен план или брзо решавање на некои работи кои што привремено ќе ги залажат граѓаните. Може ќе собереме сметот сега за до пред избори, а потоа проблемите ќе се останат исти. Вете ме да дичката тема. Ministria Ambientit Jetësor ka pozicione buxhetore për çështjen që kanë të bëjnë me mbrojtjen e ambientit jetësor, ku kanë pas para dhe pushteti qendror, bashk, BDI dhe VMRO, kanë mundur të akordojnë programe dhe mënyra se si të zgjidhet problemi i ndotjes së qytetit dhe mbeturinave. Por këtë nuk e kanë bërë me qëllim që të dështoj Tetova, duke menduar se dështon kryetari komunës, në fakt, kanë dështuar dhe kanë thithur ajër kancerogen gjithë qytetarët e Tetovës. Vashit e 30 sekundi za kontra replika. Dobro. Значи, јас би сакал да одговорам веднаш нова, јас би го подсетил уште еднаш мојот опонент, дека власт на локално ниво се ДПС да сама, не ДУИ ВМРО, затоа во тој поглед, доколку соодветната Обштинска администрација, која што е назначена за тоа, не аплицирала за соодветни фондови на државно ниво и на Министерството, да речеме, што е за екологија, тогаш проблемот не го гледам на централна власт. Проблемот е на локално ниво. Локалната власт треба да има стратегија и начини на кои што може да ги црпи средствата кои што државата ги одобрила. Në regull, ky ishte segmenti paka shumë që përmblithte ofertat dhe vizionet që kanë kandidatët për kryetarë komune të Tetovës rreth çështjeve komunale, më konkretisht rreth mbeturinave dhe çështjes për zgjidhjen e tyre. Megjithatë, çështjet komunale janë thelbësore për Tetovën sipas qytetarëve dhe sipas sondazhit të bërë ENKA-s për këto zgjedhje dhe pyetja e radhës ka të bëjë me ujin e pishëm që kandidatët e përmendën disa herë. Atëherë dihet që Tetova e ka këtë problem dhe ka restriksione, por a do të zgjidhet përfundimisht kjo çështje nëse ju bëheni kryetar i Tetovës? Mendoj se çështja e mungesës së ujit në kushte ku 4.424 burime të ujit, Saka Macedonia, 60% gjendën në Tetov, në Malin Shar dhe Tetova, mos ketë ujë, kjo është një përgjegjësi edhe pushtetit lokal edhe pushtetit qendror. Mendoj se çështja e ujit dhe problemi i projektit të ujit ka fajësi edhe të keq menaxhimit në pushtetin lokal edhe në pushtetin qendror. Dëshiroj të potencoj se Ministria e Transportit nuk ka arritur të investoj për projektin nga 2.5 milion euro prej vitës 2007, ka realizu vetëm 1 milion e 500.000 euro, 1 milion euro nuk kalshu vitin 2009 dhe 2010. Gjithashtu nuk pajtohëm edhe me mënyrën se si është menaxhuar ky projekti, ku komune e Tetovës rezultate pafësis ka humbur 2.2 milion euro para grant nga Banka Evropiane për investime dhe nga KVV Banka kredi me 0.1%. Është e papranueshme dhe të dy nivellet e qeverisjes kanë problem dhe përgjegjësi për çështjen e ujit në Tetovë. Kjo ishte minuta juaj, ndërkohë 60 sekondat janë për kandidatin e radhës, urdroni 60 sekundat për ju. Значи ви благодарам. Најпрво би сакал да кажам дека не имаме стратегија и план за решавање на овој проблем. Водоводната мрежа во Тетово, од кој што основните доводни цевки во градот се изградени во раните години на 20-тиот век во Тетово, најпрво треба тие да се санираат. Значи треба да се подобри мрежата на водоснабдување. Треба да се намалат загубите за вода. Исто така, би сакал да подсетам дека владата во соработка со КФВ банката беше спремна да инвестира 26 милиони денари за изградба, значи на нови водомери, санирање на постојната водоведна мрежа, а потоа со 4,5 милиони евра да помогне во конечно решавање на овој проблем. За поглед на тоа што локалната администрација немала капацитет да ги повлече средствата од Министерство за транспорт и врски, мислам дека Министерството не е виновно за тоа. Сепак тука вината треба да се бара во локалната самоуправа. Në regull, ishte vizioni i kandidatit, megjithatë me siguri ka kundër përgjigje dhe kundër replikë, por dëroni zotë të gjiri. Kolega si përfaqësues i VMRO DPMN-s duhet të japë përgjigje pse 1 milion euro nuk janë lëshuar për projektin e Tetovës. Dhe pse këto si këshilltar kanë përkrah shitjen e dyqaneve, aseteve të ndërmarrjes komunale dhe stërshitjen e tyre dhe në mënyrë korruptive, do të thoja, në mënyrë jo transparente për para për projektin e Tetovës. Është e papranueshme që pushteti qendror
me vet iniciativë dhe mos pasje të interesit e kalan të tovën pa uj dhe përgjësia kryesore për këtë është e partnerëve të koalicionit në qeveri. 30 sekundat për Goran Manojlovskin, kandidatin për kryetar të komunës të Tetovës. Ne poznam vlast për është bi bila nezainteresirana za da se podobri vodosnëbduvanje të në 100.000 građani. Ne poznam takva centralna vlast. Во поглед за тоа, за продажбата на продавниците, јас сакам да ви кажам дека нашата советничка група беше единствена која што гласаше против во 3-4 наврати, против овој потек за продавање на продавниците кои што се под јавното комунално предпријатие. Но сепак на предпоследната седница ни беше ветено од страна на актуелниот градоначалник доколку веднаш ги добија средствата со продажбата на овие дуќани, дека во многу скоро време ќе се реши водоснабдувањето на Тетово. Од аспект на тоа дека ние не сакаме секогаш да бидеме третирани како дежурни кривци за решавање на проблемот со водоснабдувањето, го поддрживме овој проект. А во поглед за тоа, доколку господинот Изазе Чири има некакви сознанија за некакви коруптивни сделки кои што се случиле при продажбата на овие локали, треба сепак да се обрати на надлежните институции кои што се соодветни за решавање на овој проблем. Регул, ти пробајаме еде кохос, ашт 30 секундат е фундит пар контра реплик, урдрони Зоти Изазе Чири. Проекти и ујсилсит. Unë jo vetëm që kritikoj, po unë premtoj se unë do të sjeli dhe do të realizoj projektin e Tetovës, ujësielësit e Tetovës dhe Tetovara do të kje në 24 orë ujë të pishëm. Shqyqoni, nëse në asnjë variant nuk mund të sigurojmë asgjë, unë do të jem ai kryetar që do të shpalli aksion të përgjithshëm dhe projekti im quhet 7x7, kanë metë edhe 7 kilometra të sillet ujë deri në Tetovë. 7 ditë ka 1000 njerëz, çdo njeri të hapë 1 metër gjatësi tokë dhe tubacionin do ta sillim në Tetovë me këtë projekt. A do të keni, a do shfrizoni kohën për kontra replik? Од аспект за решавање на овој проблем, значи ние имаме изготвена конкретна програма во кој што се вметнати проектите, таа програма не е обично парче хартија, таа е остварлива и затоа се тие проекти вметнати. Затоа се надевам дека јас со мојата администрација во следните 4 години ќе се обидиме да го решиме овој горлив проблем кој што долги години ги измачува граѓаните на цело Тетово. Ju falemderit, pra në këtë lloj mënyre u konstatuan edhe ofertat që kanë të bëjnë me problemin kryesor, ndoshta një nga kryesorët të Tetovës sipas qytetarëve atje, dhe që është problemi i ujit të pishëm dhe restriksionet. Ndërkohë, para se të vazhdojmë me çështjen tjetër, do të rikujtoj edhe një herë rregullat e debatit për të pranishmit këtu, por edhe për publikun që është duke na ndjekur dhe për çdo segment tematik, kandidatët kanë 1 minutë kohë të përgjigjen, që pastaj sipas radhës të përcaktuar më herët, gjithashtu të kenë mundësi nga 2 herë, nga 30 sekonda për replik dhe në fund pra kalohet në çështjen e radhës. Dhe çështja e radhës si prioritare përcaktuar nga qytetarët e Tetovës ka të bëjë me urbanizmin. Çfarë do të bëni ju si kandidat, por edhe nëse zgjidheni si kryetar, konkretisht për të siguruar më shumë hapësira të gjelbërta, parqe dhe parkingje, gjë të cilën e kërkojnë pra qytetarët në Tetovë? Problemi i infrastrukturës dhe urbanizmit është një nga problemet e kryesore në Tetovë. Tetova sot është një kaos urban. Unë mendoj se Tetova është e ngulfatur dhe ajo ka nevojë pikë spari për tre bulevarde të cilat do t'i realizojmë përmes programeve të ndryshme të financuara nga organizatat financiare ndërkombëtare. Tetova sot është bë qendër e unazave të cilat u jepën përparësi veturave në krahasim me qytetarët, ne patëm rastin edhe të shkeljeve dhe raste tjera të cilat siguria e qytetarëve vjet në pikpyetje, nuk pajtohemi me zgjidhjet e unazave ku i jepet përparësi veturave dhe jo qytetarëve. Ne do të bëjmë edhe zgjidhjen e problemit të parkingjeve duke marrë modelin e komunës qendër që është duke investuar më të madhe, por të njëjtën kohë do të përkrahim dhe do të hapim vende në të cilat do të hapim mundësi qytetarët të shfrytëzojnë gjelbrime dhe të shfrytëzojnë një ambient më të pastër për rekreacion. Zoti Manojlovski, 1 minutë për ju. Dobro, vi blagodaram. Од аспект на урбанизмот нема многу проблеми кои што се односуваат на општина Тетово, значи тоа е проблемот со дивоградбите. Проблемот со урбаната мафија која што го контролира
која што спроведува една неконтролирана изградба на објекти од секаков тип во градот Тетово. Ние ќе се залагаме за детална промена, за промена на дупот и гупот на град Тетово. Од аспект на паркирањето, значи ќе се залагаме за тоа што сега државното земјиште е дадено на управување на локалната самоуправа на Тетово да се обезбедат соодветни локации и катни гаражи за еднаш конечно да го решиме горлиот проблем со паркирање. За зелени површини со голема жалост можам да констатирам дека остана многу слаб, многу малку слободни места каде што може да се засадат зелени, каде што може да се засадат дрва во Тетово, но сепак ние ќе спроведеме еден проект каде што секаде каде што има простор да се засадат дрвца, зимзелени или листопадни. Исто така ќе се залагаме и за пробивањето на булеварот Илинденска и булеварот Благоја Тоска, но секако дека нема да ги заборавиме и другите споредни улици кои што се сега руинирани и полни со дупки, повеќе наликуваат на селски патишта отколку на градски улици. 30 секунди по реплик. Unë mendoj se kolega kanë qenë në këshillë të komunës dhe këto a dash të kërkojnë llogari pse nga 8.000 lanë të ndërtimeve pa leje nuk janë zgjedhur në Tetovë dhe ato janë zgjedhur në një përqindje shumë të vogël, ato janë burimi financimit për komunën e Tetovës, po që se nuk ka probleme ligjore, të gjitha objektet pa leje do të legalizohen në një afat për 3 muaj, po sa shëshërisht edhe do të cilën të gjitha planet detale të cilat janë shumë të rëndësishme për zhvillimin, jo vetëm urbanistik, por edhe zhvillimin ekonomik të komunës e Tetovës. Реплика тјетер, радост, 30 секунда пар ју, дрони. Значи, секако, со задоволство можам да ви кажам дека никогаш не сум бил во Советот на Обштина Тетово. Не сум бил ни советник. Во поглед за дивоградбите, сакам да ви кажам дека градежната, локалната градежна инспекција, која што е под контрола на локалната власт, воопшто не функционира. Затоа можам слободно да ви кажам дека во извршувањето на одредени градежни, да речам, интервенции од страна на градежната инспекција, нажалост, беше повикуван Државниот градежен инспекторат. А во поглед на тоа како ние еднаш и конечно ќе го решиме урбаниот хаос во Тетово, мислам дека треба да се искористи тоа државно земјиште кое што веќе е дадено во владење на општина Тетово, да се направат детални дупови и гупови за да може градот да почне да се шири во друга насока, а не сите дивоградби или сите градби да бидат концентрирани во централното градско подрачје. Де сигуришта ние се рада пер контрарепликен, апо јо зоти Зечири, рада јој? Унë мендој се лејет ендртимит, ендртимтарија на Тетов nuk bëhet për qëllime të funksionimit dhe zhvillimit të qytetit dhe zhvillimit të sektorit të ndërtimtarisë që është gjithashtu i rëndësishëm. Por i gjithë procesi i lejeve shfrytëzohet si një mënyrë për shantazhim, si një mënyrë për benefite dhe mos respektim të rregullave, procedurave të cilat janë të parapara me procedurën ndërtimore. Lejet e ndërtimit po të votojnë qytetarët do të jepen për 15 deri 20 ditë ashtu si digitalizohet në Shkup, edhe në Tetovë do të bëhet në atë mënyrë që kjo do të realizohet pa korrupsion dhe pa dallavere dhe në bazë të ligjeve pozitive që ekzistojnë në fushën e ndërtimtarisë. 30 sekundi za vas, za kontra replika. Znači, vetnash bi možel da kažem deka vrada da donese krupni reformi vo ovoj aspekt, zatoa vo ne tolku минато време беше донесена значи владината одлука за доделување на дозволите на градби по електронски пат. Во поглед за легализациите што мојот опонент ги кажува, значи законот за легализација на дивоградбите од Република Македонија на државно ниво што беше донесен на два пати беше пролонгиран. Ако до тогаш не е најдено за сходно на граѓаните да го решат овој проблем, тогаш секако дека ние како општина ќе се потрудиме да го решиме овој локален проблем кој што е битен сегмент и од големо значење за сите граѓани, бидејќи Тетово е познат град во кој што царува урбанистичкиот хаос. Jeni duke ndjekur debatin e parë të organizuar për zgjedhjet lokale të vitit 2013, organizuar nga Instituti Demokratik Kombëtar NDI, me mbështetjen e Agjencisë Zviceriane për Zhvillim dhe Bashkëpunim dhe Agjencisë për Zhvillim të Shteteve të Bashkuara të Amerikës USAID, dhe në këtë debat të parë diskutohet për ofertat e kandidatëve që kanë të bëjnë me qytetin e Tetovës. Të ftuar në këtë debat ishin gjithashtu Teuta Arifi, kandidate e BDI-s, Sadi Bexheti, kandidati i PDSH-s dhe kryetari aktual, si dhe Ivica Zoriç, i cili është kandidat nga koalicioni opozitar Lidhja për të Ardhmen, i cili udhëhiqet nga Lidhja Social Demokrate.
Regulat janë të qarta dhe gjithçka shkon sipas planit, ku çdo kandidat pra pas çdo segmenti përgjigjet për një minutë kohë rreth temave dhe segmenteve që i diskutojmë. Dhe çështja në vazhdim ka të bëj me qytetin studentor dhe me kulturën si një nga specifikat e qytetit të Tetovës, atëherë si një qendër universitare, çfarë aktivitetesh do ndërmerrni që të përmirësoni edhe jetën e studentëve, por edhe të qytetarëve të Tetovës që edhe ata të kenë përfitime. Dëshiroj fillimisht të them se Tetova është qendër studentore, qendër universitare dhe me keqardhje mund të themi se jeta kulturore artistike e Tetovës nuk është aspak e zhvilluar. Pikrisht kjo lidhet me mungesat dhe problemet që kanë komuna që ka për realizimin e programit në sferën e kulturës. Por në këtë situatë vlen të potencohet edhe fakti se pushteti qendror e nde të gjitha institucionet e kulturës i mban të centralizuara dhe nuk ka decentralizim. Ministria e Kulturës menaxhon dhe nuk lëshon dotacione për zhvillimin e kulturës. Para mendoni shtëpia e kulturës ku duhet të jetë qendër kulturore, ajo nuk ka ngrohje dhe nuk ka para ta paguën rrymën. Prandaj pushteti qendror ka përgjegjësi të mëdha për mos decentralizimin e sferës së kulturës dhe për krahjen e monumenteve historike kulturore, o projekteve të trashëgimisë kulturore dhe shumë projekte tjera me të cilën do të përkrahet edhe jeta studentore, kulturore, artistike, edhe jeta e nxënësve, edhe në përgjësi jeta kulturore e qytetarve të Tetovës. Baroj ku a juaj, zoti Zeqiri, zoti Manojlovski, një minut për ju. Dobra. Ja, ushtë edhe është që pëtë të mdekova se lokalni izbori, në pështu beshë povika në centralnata vlast, e te bisakal da napomenam deka. Точно токму централната власт инвестираше во многу крупни инфраструктурни проекти на Државниот универзитет во Тетово. Како што знаете, Штуловиот универзитет изграден по сите меѓународни стандарти, внатре во него има студентски кампус и ги има сите одлични идеални услови за функционирање на тој универзитет. Во поглед за културата на град Тетово, би сакал да напоменам дека ќе работам за промовирање на културните манифестации, како што се деновите на наем, културната манифестација Теута, Тетовските хорски одзиви, Детскиот фестивал Јаболчиња. Во поглед за културниот дом, би сакал да го подсетам мојот опонент дека голем дел од просториите на Домот на култура на Тетово се одстапени на трајно владење на Државниот универзитет во Тетово, кое што нажалост допринесе да згаснат многу секции културни манифестации кои што долго време обстојувале во тоа место. А во поглед за инвестициите на владата во областа на културата, знаете и самите дека е при крај проектот и физибилит студијата за изградбата на библиотека и театар во Тетово веднаш до културниот дом. Тоа за шири 30 секунда. Ministria e Kulturës dhe institucioni për financimin e veprimtarisë së kulturës ka 64 milion euro. Si është mundet me buxhet 64 milion euro në vit mos investohet dhe mos përkrahet shtëpia e kulturës në Tetovë? Ju flitni për shtëpinë e kulturës në kushte ku ajo nuk ka nxehje, nuk ka asnjë aktivitet kulturor sepse duhet palët të çojnë naftë për të bërë aktiviteti kulturor. Mos flasim për bibliotekën e Tetovës që është 5 vite në buxhet e parapame dhe e njëjta nuk realizohet. Asa për Universitetin e Tetovës është një projekt 10 vite që më shumë ti është financuar me financim vetanak ku profesorët part-time nuk kanë të ardhurat të marrura me vite duke financuar investimin për ndërtimin e Universitetit të Tetovës. Zoti Manojlovski, 30 sekonda për ju. Значи треба и ова, уште еднаш да ве напоменам, за да некој добие средства треба да ги бара од Министерството за култура. Домот за култура навистина е реновиран пред 2 години, а зошто нема грејење, треба вие да го запрашате директорот. Значи јас не сум директор на таа установа. Тоа треба него да го прашате. А зошто? Јас уште еднаш би запрашал зошто голем дел од тие простори во кои што имаше традиционални културно-уметнички друштва Тетово кои што беа надалеку и светски познати беа згаснати откако централната власт ги предаде делот тие простори на Државниот универзитет во Тетово. Индеруар, ју дуат të бëни децентрализимин на сферën e културës në harmoni me nenin 22 të pushtetit lokal. Sepse kur do të bëhet decentralizimi, atëherë do të ketë dotacione.
është e papranueshme 3.7 milion euro dotacione për kulturë jepen gjithandej në për komunat në Maqedoni, kurse në komunat ku janë shumicë shqiptare asnjë decentralizim dhe asnjë institucion merr zero dotacione për kulturë. Është e papranueshme ki centralizim dhe ki menaxhim i institucioneve kulturore në tetovën universitare me dy universitete me mbi 10.000 nxënës të shkollave të mesme dhe fillore. Sot Emanuelovski 30 sekonda të kontra replikës për ju. Znači, ja se pak bi sakal da podsjetam deka procesul na decentralizacija se ušte traje, to ide etapno i vo fazi, sekako deka koja će dojde momentot će se završi i toj proces na decentralizacija, to jest na kulturata, kako i što rekovte vije. A vo pogled za to deka ne se davat sredstva za opštinite kada što se mnozi slavonci, sepak ne bi se složil so vas, zato što i ja sam žitel na Tetovo i sam svedok na mnogo kulturni manifestacije koje što se održuvat vo Tetovo, najčesto organizirano od Albanskiot teatar i drugite kulturno-umetnički društva koje što sepak se financirano od opštine, od centralnata vlast. U përmbyll kështu edhe çështja që ka të bëj me kulturën dhe sigurisht Tetovën si një qendër universitare. Megjithatë, të gjitha këto probleme që shfaqen kanë të bëjnë edhe me zhvillimin ekonomik që është një nga prioritetet e qytetarëve sipas sondazhit të bërë ENKA-s për këto debate. Dhe pyetja e radhë është se çfarë do të bëni ju si kandidat, por edhe sigurisht në qoftë se zgjidheni si kryetar të komunës së Tetovës për të tërhequr më shumë investime. Zhvillimi ekonomik lokal është një nga prioritetet e mia, duke u nisur nga fakti se fuqia politike rrjedh nga fuqia ekonomike dhe fakti se Tetova ka më shumë të papun, diku 21.700 të papun, zhvillimi ekonomik lokal do të jetë prioritet. Unë si kryetar i ardhshëm do të shfrytëzoj si të gjitha mjetet jo financiare, për krahjen e ndërmarrjeve të vogla dhe të mesme, për krahjen e ndërmarrjeve të reja, vendosjen e sistemit të një sporteli, zona teknologjike dhe partje teknologjike lidhur me universitetet që i kemi në Tetovë dhe do të themeloj agjencion për tërheqjen e investimeve të huaja në atë mënyrë që do të mund të edhe të përcaktojmë promotor ekonomik që të riadecohet apo riintegrohet ekonomikisht diaspora që gjendet jashtë vendit. Do t'i shfrytëzoj edhe mjetet financiare, garancionet financiare, do t'i jap iniciativa për fond garantues, për grante të ndryshme, por do t'i përkraj edhe bizneset në format të ndryshme, të cilave në përkraje përmes hartimeve të planeve strategjike dhe informacioneve të cilat janë të nevojshme shumë për zhvillimin e biznesit dhe absorbimin e njerëzve të papunë në komunën e Tetovës. Një minut për ju, zoti Goran Manojlovski. Da. Ja se vednaš će se osvarnam na ova, znači imame strateški akcioni planovi, kako što vi mi napomenavte. Znači treba da se izgradi strategija za opredeljena работа da se ispolni. Ja će se zalagam za potiknuvanje na lokalniot ekonomski rast i razvoj. Isto traka, da zažive za najčistvoto koje što nažalost nije veće na izumiranje. Ќе се залагаме како општина Тетово да се дадат сите потребни дозволи за доизградба на технолошко развојна индустријската зона во близина на Тетово. Ќе го продржиме проектот на владата за инвестирање на Попова Шапка кој што ќе се одвива во две фази. Како локална власт во соработка со централната власт ќе се трудиме да изнајдеме решение за решавање на проблемите со фирмите за губари кои што нажалост оставија голем број на лица без работа. Исто така, би сакал да напоменам дека треба да се поттикнува локалното предприемаштво и треба да се искористат сите проекти кои што владата ги дава, како што се проектите за самовработување со поволните кредитни линии. Исто така, во соработка со Агенција за вработување на локално ниво, би го поддржал едуцирањето на младите кадри во поедени дејности кои што ги нема во нашиот град и кои што се дефицитарни, за да можат сепак да се реализираат и да се вработат. Atëre, tani është radha për replikat. Urdhëroni 30 sekonda për ju. Unë mendoj se duhet jepni një fillimisht përgjithësi si VMRO DPMN se pse premtimin prej 300 milion eurosh investimeve në zonën e lirë ekonomike në Tetovë dhe punësimin e 7.000 njerëzve të cilën e premtu nuk e realizuat. Ju nuk investuat në Tetovë, kurse mbi 100 milion euro investime dhe mbi 60.000 punësime i keni bënë në zonën e lirë ekonomike në Shtip, në Manastir, Kavadar, me paratë të buxhetit, kurse në Tetovë sprovoni dhe eksperimentoni me partneritetin privato-publik. Ju duhet të jepni përgjithësi se pse diskriminoni në aspektin ekonomik komunën e Tetovës fillimisht. Zoti Manojlovski, replika për ju, 30 sekonda.
Значи, јас сепак не би се сложил со вас дека Тетово од економски аспект е дискриминирано. Тетово е една од економски најјаките, значи, општини во Република Македонија, со најмногу погони, најмногу приватни фабрики, од кои што, како што и вие многу добро знаете, се во собственост на албанци, но сепак сите тие се граѓани на Тетово и јас сум горд со тоа што луѓето со своето умение успеале да направат некаков позитивен напредок за општината и да вработат многу луѓе. Во поглед за технолошко развојна индустријската зона, знаете дека има проблем со решавање на статусот на земјиштето, кое што е при крај и откако тоа ќе се реши, ќе се спроведе проектот за јавно-приватно партнерство со една норвешка фирма која што веќе е најавена од страна на владата на Република Македонија. Сигуриш ке ошни чештје нзет, кështу ќе контрареплик, 30 секунда. Чичони, индеруар, нук пајтуваме фактен ќе тони ју се компани ка шум на Тетов. Структура е компаниве на нивел те штетит на Тетов 3.7%. Мир по проблемет е 3.000 бизнесеве на Тетов јан шум тъм дај нга пуштети чендрор. Пуштети чендрор нук инвестон на Тетов. 400 милион евро инвестиме те гјитха проекте ти кан ќен те пара пара на Тетов нук јан реализуар. Шкруон на буџет пар нук инвестон. Мас фласим еве пар чешје тјера та цилат кан те бен ме проблеми на екзимит та ТВШ-с на компаниве ве дуат адин гјит ни факт се Тетова на красиме манастирин ТВШ по татим на влер штуар пагуан 33 милион ма шум. Ве кјо шум, кто пара дуат и ктеен Тетовас пар мес инвестимеве дhe пар краје са бизнесеве екзистусе дhe атюре të реја. Зоди Мануеловски, 30 секунда пар ју пар контра реплик. Па секако дека сакам јас Тетово економско да се развие. Јас сум од Тетово, јас живеам таму и заеднината на мене и на моите деца. Секако дека сакам Тетово економски да се развие. У поглед за повратот на ДДВ и самите вие знаете дека пред некој ден владата излезе и кажа дека повратот на ДДВ е направен скоро и реализиран 100%. А во поглед за тоа кој град колку плаќа, соодветно на тоа каква инфраструктура, индустрија имаат, какви дејности вржат, значи така и го плаќаат и ДДВ-то. Kjo çështje pak a shumë përfundoi, megjithatë edhe segmenti radhës ka të bëjë me ekonominë, sepse nga dy herë u përgjigjem në çështjen që ka të bëjë me ekonominë pra sipas rregullave. Megjithatë një nga elementet kryesore të Tetovës është edhe kapaciteti ose mundësia për të zhvilluar turizmin, që gjithashtu është një segment ekonomik. Atëherë çfarë do të bëni ju që të rrisni numrin e turistëve dhe në këtë lloj mënyre të zhvillohet edhe ekonomia në Tetov? Shqyqoni, turizmi është shumë i rëndësishëm, mirë po pa infrastrukturë nuk ka turizm. Është e pa pranushme qeveria projekte që i shkruan në sferën e infrastrukturës nuk i realizon. Nuk ka realizu projektin e rrugës Tetov-Jazhinc me terminal, nuk ka realizu qarkorën në Brvenic, nuk ka realizu investimet në infrastrukturën e rrugës Kodrës Dillit dhe kështu me radhë. Pa infrastrukturë rrugore nuk ka zhvillim të turizmit. Turizmi Tetova është një vend i potencialeve dhe resurseve të mëdha, por mundësive të vogla, si rezultati diskriminimi që bëhë dhe si rezultati pavësisë pushtetit lokal që të shfridzoj turizmin si një aktivitet ekonomik për zhvillimin e qytetit dhe hapjen e vendeve të punës. Kemi qendrën rekreative, sportive, apo qendrën skijatore Kodra e Dillit, është cila tërsisht është e lënën pasdore dhe nuk ka asnjë investim në kohën ku qeveria VMRO, DPMN, BDI po investon në Kozhuv, bile dhe prodhon borë në mënyrë artificiale në kushtet që qendra e skijimit në Kodrën e Dillit është qendër evropiane përsa i përket mundësive të zhvillimit të sportit dhe të punësimit. Една минута за вас, господине Мануеловски, што би можеле вие да направите за да донесете повеќе туристи во Тетово? Од аспект на туризмот сакам да ви кажам дека Попова Шапка веќе повторно заживува, зашто говори фактот за посетеноста и нивото на кој што се одржува Шарпланинскиот куп во скијање на Попова Шапка. Од поглед на инвестиции на Попова Шапка нема се сложам со вас дека не е инвестирано, затоа што има купено повеќе, значи, нови ратраци, поминати се повеќе тендери, меѓу кои што и тендерот за вештачки снег, воведено е ноќно скијање, како и повеќе туристички програми кои што секако и вие многу добро знаете дека привлекува многу туристи, поготово од соседните земји како што се Албанија, Косово, Србија, Црна Гора, има и многу хрвати годинава.
од аспект на планинарскиот туризам, можам да кажам дека ние ја имаме гордоста и честа да живееме по Чар планина, каде што може да се испромовира планинарскиот туризам. Како што знаете, имаме еден од најстарите планинарски клубови во Тетово, Љуботен, кој што еднаш годишно има меѓународна планинарска експедиција, која што е многу посетена, а би сакал да ги има многу повеќе такви планинарски експедиции, за да можеме да се испромовираме, значи, пред целиот свет. Исто така, ќе инвестирам во изградба на планинарски домови и така наречени планинарски станици, каде што ќе можат планинарите да одморат во текот на своето планинарање, а и ќе се залагам за организирање на ендуро и крос трски на падините на Шар планина. Време е за репликите. 30 секунди за вас, господине Зекирин. Тетово още пасур ме шумë потенциале туристике. Унë до të бëj шумë ќе të шфридзовën edhe потенциалет e kodrësë dillit, edhe потенциалет e ujrave liqeneve, потенциалет e ujrave termike në funksion të zhvillimit të turizmit, rekreacionit, shëtitjes, dëfrimit të qytetarëve të Tetovës. Mirë po, kolega, duhet të jape edhe një shpjegim, sepse pse fshatrat pikrisht që gravitojnë në kodrën e dillit, Liseci, Gajra, Shqipkovica, nuk kanë asnjë të punësuar në kodrën e dillit, po përkundër asaj, njerëz partijak të VMRO, DPMNE-s punësohen nga Tetova në kodrën e dillit, kurse fshatarët e këtyre fshatrave gjenden në brez të varfërisë dhe krizës ekzistenciale. Edhe një element, kupe e shari që përmendi kolega është kupë policore. Asnjë qytetar nuk mund të lëviz gjatë kupës së sharit, pikrisht si rezultati asaj se vin ministra, kryeministra dhe blokohet me polici e tërë qendra rekreative skiatore. 30 sekunde tu e mbaruan, sega 30 sekundi za replika, ova e prvi od set na replika, znači 30 sekundi za vas, gospodine Manojlovski. Ви благодарам. Не би се сложил со вас дека е тоа полициски куп, затоа што не се сеќавам било кој што е освоил првата награда да е полицаец. А во поглед на тоа што дошле многу владени представници да удостојат таа манифестација, секако дека треба да се подигне нивото и вие како пратеник од Тетово треба да бидете радосен што доаѓаат во такво високо ниво, за да го посетат тој куп и да подигнат довербата кај граѓаните и секако да пратат порака во што поголем број да дојдат на Шапка. Јас би предложил од аспект на туризмот да се направи на туристичка мапа на Тетово, каде што би ја испромовирале Шарена џамија, Амамот во Тетово, како и многуте други туристички објекти кои што ги имаме, а нажалост кога ќе дојдат многу странци, не можат ни да знаат, нити да ги најдат нашите културно-историски споменици. Контрареплик, 30 секунда. Edhe unë jam shumë interesuar për zhvillimin edhe të turizmit, për shfrytëzimin edhe të resurseve dhe monumenteve të trashëgimisë kulturore në Tetovë që edhe ato të vijnë në funksion të turizmit. Posaçërisht kala në Tetovë e cila është tërësisht e shkatruar. Le të jape përgjigje kolegu se ekziston një projekt 1.3 milion euro për kalane Shkupit, kalane Tetovës dhe Viniçko kale. 1.300.000 euro, asni denar i vetëm nuk është investuar në kalanet e Tetovës, dhe ajo është grumbull i gurve dhe në atë mënyrë nuk mund të zhvillohet turizmi dhe nuk mund të zhvillohet trashëgimia kulturore e qytetit të Tetovës, me që përmendi xhamin e larme. 30 sekundi za vas za kontrareplika, gospodine Manojlovski. Dobro, vo pogled na toa, јас ќе кажам дека ќе се залагам за враќање на бистите на спомениците на борците кои што беа отстранети од градскиот плоштад при изградбата на новиот плоштад. Сакам и да ви напоменам дека ВМРО-ДПМНЕ имаше самоиницијатива со кој што се реновираа спомениците на борците во Тетово, значи комплетно со наш самопридонес и самопридонес на граѓаните. Од поглед за тоа, би сакал да напоменам дека за Тетовското кале беа издвоени голем број на средства, се работеше интензивно на терен, но за наша жалост се случи зимава да падне ѕидот, каде што ние интервениравме заедно со Министерството за култура и Агенцијата за заштита на културни споменици и отстранивме камењата кои што се надевам дека со самото подигање на снегот и попуштање на времето ќе се вратат на своето место и нашето кале повторно ќе си го добие стариот сјај. Благодарам, фалеминдерите едhe për këtë segment, dhe do të kalojmë tek segmenti i fundit para se të dëgjojmë edhe deklarimet përfundimtare të kandidatve, dhe kjo ka të bëjë me marrëdhëniet ndëretnike, por, si pas një sondazhi, qytetarët në Tetovë thonë se do të votojnë duke u bazuar tek personaliteti i kandidatit dhe jo tek përkatësia partijake. Atëhere, si do të jetë kujdesi juaj për marrëdhëniet ndëretnike nëse zgjidheni për kryetar?
Shiqoni, marrëdhëniet ndëretnike në Tetov janë vlere tetovarëve. Dallimet e ndryshme duhet të shfrytëzohen si përparësi. Ne jetojmë bashkë, do të thotë, në një Tetov ku 20% janë të tjerë dhe 80% janë shqiptarë dhe komunikimi, shfrytëzimi i projekteve të përbashkëta dhe shfrytëzimi i dallimeve në funksion të krijimit të mirëbesimit do të jetë prioriteti imi. Nuk të dalohen qytetarët në bazë të ngjyrës, fes apo kombësisë, por do të punojmë së bashku për një Tetov më të pasur, një Tetov më të pastërt, një Tetov me ujë të pishëm dhe një Tetov me vende të punës për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Gjithmonë edhe historikisht ka dhënë shembull Tetova, se gjithmonë qytetarët e Tetovës pa dallim feje, pa dallim kombi, kombësie, kanë jetuar së bashku dhe kanë punuar së bashku për një qytet dhe për një jetë më të mirë. Minuta za vas. Znači, gord sum što živeam vo grad kada što živeat poveće etnikumi. So za osobeno zadovoljstvo možem da kažem da kao što od mojte najmali godini, od mojata najrano vozrast, živeam vo zgrada so semestvo koje što od albanska etničko poteklo i so koje što imavme odlično razbiranje, zato što sepak nije sme site isti i sepak nije godišime isti od vozduh i pijeme istata voda. Vo pogled za podobruvanje na međuetničkite odnosi, gledam deka ima trudenje od strana nevladinijot sektor, što sekako ne znači deka i opštinata Tetovo treba da se zalaga za toa. Treba da ги promovираме kulturnite vrednosti, treba da ги promovираме verskite vrednosti. Nije sme bogati so šarenolikost i raznovidnost kako nijeden drug grad vo Makedonija. Vo Tetovo živeat etnički zajednici како што сите етнички заедници кои што ги има на територијите на Република Македонија. Треба да се потрудиме да организираме заеднички културни и спортски манифестации. Можам слободно да ви кажам со горност дека постои едно балетско студио за мали деца во кое што членуваат многу деца од различни етнички заедници и одлично се разбираат. Мислам дека верската и јазичната бариера, верската и различната разлика не треба да бидат бариера помеѓу сите нас кои што живееме на тие простори. Де, која пар реплика, 30 секунда пар ју? Унна си кандидат ќе јам аснихер нук до тлјој ќе пуштети ќендрор, си ка вепрувар дри таш të shfrytëzon në politikën dhe qeverisjen për të provokuar ndjenjat etnike të qytetarëve që do të jetojnë në Tetov. Ashtu si e bën ata në Çair, si e bën në Shkup, që provokohen ndjenjat etnike vetëm e vetëm për të ngritur nacionalizmin, për të ngritur, domethënë, mundësinë që qytetarët të mendojnë më shumë për etninë se sa për qytetrimin, dhe gjitha këto çështje asnjëherë nuk do të lejoj, por do të punoj në funksion të një bashkëjetese dhe të mbrojtjes së vlerave kulturore dhe vlerave qytetare në Tetov. 30 sekundi za vas, gospodine Manojlovski, za replika. Eden od najbitnijih segmenti, znači za međuetničko razbiranje i druženje, ние имаме ситуација до скоро време, која што можам со гордост да кажам дека сега веќе се подобрува, да ние живееме едни до други. Ние треба да живееме едни со други, треба да комуницираме, затоа што со меѓусебната комуникација ние се разбираме и со самото тоа се сближуваме и ги намалуваме разликите. Сепак треба да има толеранција помеѓу сите нас, а секако дека не треба да дозволиме да ни се повторат настаните што се случија во Скопје. Dhe 30 sekundat e fundit për kontra replik. Në këtë situatë me keqardhje, dëshiroj të them se me qenë se jemi në proces zgjedhor dhe nuk mund të Tetova të izolohet edhe nga ngjarjet politike dhe kampanjat jashtë qyteteve. Mirë po, është e papranueshme deklaratat etnonacionaliste të kryeministrit në Kërçov, në Struk, që me të vërtetë i kanë provokuar ndjenjet edhe të qytetarëve të Tetovës në mënyrën se si i qaset problemi dhe si dëshirojnë ato të bëjnë propagandë në këto zgjedhje. Këto deklarata i bëjnë dëm bashkëjetesës në Tetov dhe i bëjnë dëm apo e njëllosin edhe funksionimin e një qyteti me kohezione nacionale të etnive të ndryshme. Poslednjite 30 sekundi za kontrareplika, gospodine Manojlovski. Vednaš možem da ve popravam dokuku dobro i vnimatelno go slušavte govorot, deka toj govor i pojedini сегменти од тој говор беа упатени према поедини лици, а не према сите граѓани од Македонија кои што се од албанската етничка заедница. Но со горност можам да кажам дека во последно време ситуацијата на меѓуетнички план во Тетово е многу порелаксирана и многу помирна. Сепак сметам дека јас како еден градоначалник треба да работам
да ги решиме оние горливи проблеми и најчесто на тие спортски настани каде што и најмногу има меѓуетнички недоразбирања и инциденти да се решава, да се зборува со младите, се со цел нивната енергија да се насочи на друго поле, а тоа е заедничко дружење за доброто на сите нас и за целиот град. Ju falemderit, vi blagodaram dhe kemi mbëritur kështu në fund të këti debati të dashur teleshikues dhe si pas regulave, tashmë kandidatët do të kenë të drejt prej një minutësh për fjalët e tyre për mbyllse, por para se t'ju jap këtë mundësi, do të dëshiroj që t'ju informoj se debatet do të mund t'i gjeni në adresën www.ferizbori.mk. Sa kam da ve informiram, Neli, dhe ka debatit e ke možete i da gjiznajdete në adresata ferizbori.mk në makedonski i albanski. Pra debatet do të mund t'i gjeni në verzionet maqedonisht dhe shqip. Dhe si pas regulave, ashtu si që i përcaktuam më herët, fjallën për mbyllëse i pari do t'a ketë zoti Goran Manajlovski. Një minut për ju. Znaqë, jaz gi povikuam site të tovçani. Тетово е нашиот заеднички дом и тетово е нашиот заеднички град. Без разлика на нашата национална, верска, етничка и партиска припадност, најпрвен сите да го искористат своето демократско право на глас и на 24 март да излезат да гласаат. Секој за себе. Многу е битно да ја прочитате нашата програма која што имаме представено, затоа што е таа реална, остварлива и е во интерес на сите граѓани на Тетово, без разлика на нашата национална, верска и етничка припадност. Ние ќе се залагаме за подобрување на инфраструктурата, решавање на проблемот со сметот, решавање на проблемот со водата, развивање на спортот, развивање на културата, локалниот економски раст. Исто така ќе поттикнеме и предприемништвото кај младите луѓе, ќе помогнеме да се реализира технолошко-развојно индустријската зона во близина на Тетово, се со цел Тетово економски, културно, спортски и секако да заживе за доброто на сите нас и за нашите идни поколенија. Тетово не се гради во 4 години. Тетово се гради целиот живот и сите ние треба да го зачуваме тоа и да го негуваме за нас и за идните поколенија. Ова беше завршното излагање, едноминутно излагање на кандидатот на коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН, господинот Горан Манојловски. Дhe тани përfundimi, деклерата përfundimtare për ju, зоти Izet Zeqiri. Unë jam ndryshe dhe do të menaxhoj ndryshe me komunën e Tetovës. Arkën e komunës nuk do të ave në interesin personal dhe në interes të partijës që e përfaqësoj. Unë do të punoj në mënyrë transparente, do të punoj për zhvillim ekonomik lokal, për hapjen e vendeve të punës në Tetovë, do të punoj për shërbime komunale, për qytet me 24 orë ujë të pishëm, për qytet të pastërt dhe qytet me shërbime komunale funksionale në Tetovë. Gjithashtu do të angazhohem edhe për zhvillimin e sportit me projekte të ndryshme në sferën e sportit, ndërtimit të sallave, për krajës të rive në zhvillimin e sportit dhe rekreacionit në Tetovë. Do të angazhohem edhe për zhvillimin e kulturës, për përkrajën e projekteve të ndryshme kulturore, artistike në Tetovë. Do të angazhohem edhe në shumë çështje të cilat kanë të bëjnë me mbrojtjen e fëmijëve. Do të angazhohem për decentralizimin e shëndetësisë primare me qëllim që qytetarët e Tetovës të shfrytëzojnë dhe të kenë shëndetësi primare. Zonja dhe zotrinj, ju faleminderit. Pra këtu kemi përmbyllur debatin. Minuta e fundit ishte për kandidatin për kryetar të komunës Tetovës, zotin Izet Zeqiri nga radhët e rilindjes demokratike kombëtare. Ishte ky debati i parë, në të cilin debat gjithashtu ishin të ftuar edhe kandidatët e tjerë, tre kandidatët e tjerë të cilët nuk pranuan ftesën, por besojmë se ndonse një përpjekje vogël, ajo është e rëndësishme në kontributin për rritjen e cilësisë në debatin politik në Maqedoni. Debati radhës do të jetë për qytetin e Kumanovës, të cilin do ta moderoj kolegu Vasco Popetreski. Ndërkohë, nga unë Nazim Rashidi, miru pafshim, od mene Nazim Rashidi, do gledanje.